Janë ca prona të tjera të Ministria Mbrojtjes, ca prona të ushtrisë për të privatizuar që Niko Pileshi mas të interpelancës një 2-3 herë të spaku nuk po kishte me guxim të jetë firmat. Po ashtu të Orland Balla është merën, nga që stanë dhe zotrinë aty studi është merën domë se kajqë, është më erën se kajqë, dhe thudet për konflikt veti me një që drejtonat nga Durrësi që vend drejtohet e policisë, një konflikt që ka pas dhe është shumë ordinere si heqë se sa, se qka mund të bëhet, ose mund që mund të kryohet, por në politika tonë, në koridoret tonë, është kjo konflikt që ka ndonë, dhe pjesa tjetër pastaj ministri finansave po shikoni në është i vetmi që nuk ka në tërsinë e tij që nuk është nuk ka pas në i në i skandal si këta tjetë që i ka pas radhë për ditë. Që që besoj se edhe i ka pas në i tolon pa firmosë në i tender sekret pa firmosë. Dhe zotin Anga Mark taj që qorazi të gjitha i brendë që ishë akuzur një dy herë, këta tjerë me radhë, që nuk e se ka ndryshur këta profili. Profili është agravuar më tepër me, jo teknik, po me profesionist të cilët i duhen qeverisë për të firmosur dhe këtë fundit. Zoti Hoxha ka një kontribut dhe një karierë të gjatë në policinë e shtetit. Mirë, dakord, pra, po është edhe vetëm nga ata që është akuzuar një dy herë. Apo jo, po të shikoni. Flogert, po, prit, se ka një ndryrë nga Flogert? A i ka 20 vjetë, jo vetëm policinë e shtetit, por dhe në ushtri e këshu me radhe ka qenë poste drejtuese me gjitha palet. Pikërish, pra, këtë po thoja. Për akuza deputetit dashur, ku di unë, rrezik kanë akuzuar dhe ty për në i kile shalqi janë deure, po nuk ka lidhje kjo me të vërtetën tani, se nuk du t'jemi u akuzove dhe opa, ike. Tani, unë do t'duhet pranoj ato që t'gjoj me tepër nga ana ime dhe jam i prirur në basë atyre dhe që mi ka flitën për koridoret e parlamentit Shqipëris, dhe ja kolegë majtë që ta dishe, për që që nisi dhe i pësini këta më kejtë se ne. E është këta duke qenë se i kanë duar të tepsia baklavas, tonë po nuk kanë në këtëllë në baklavas pak në lekpim shërbeti. Dhe këta i manë pushtetit, dhe këta janë më kejtë se që ishte për dhejan tre pjesë këto tre vitet e fundit. Për këte besom sepse gjojmë për ditë dhe ka nuk plasim e një i tjetë. Tu arogancë e ministrore me deputetet, a i shau djetë deputetet, por e dirin që deputetet për të socialiste kanë frikë me i rënë telefonit ministrëve, e para jo edhe që se apin, për i përgjithë me arogancë, dhe tonë i rënë nuk u të knaqeti me drejtorin që të vura këtu, për me atë rojnë apo shoferin që të vura të imata, dhe nuk i ngrenë dhe nuk i japin zhjetë problematikët që i kanë. Dhe këta e kanë shqecim të gjithë deputetet. Të gjithë deputetet e majtë që ne të akonim të cilët nuk janë përfshirë kur në qeveri, e ka nëmë gjithë bëjndar këtë problematikë. Dhe për t'i zbutur, këta zotrinë, do se për t'i edhe një lojë, se ishte tjera ideja që këta nuk flisin, po për që do flasin, në qovë se një njëri do të majtë qikë integritet, vishet në parlament, mos flasin si s'fliste në kohët këto byros politike, për të thënë që ka rritje 120%, do kohë që që do thush, për atë që si nuk është realizur asgjë, nuk është bërë asgjë, po të rrish në teren, si që janë disa deputet, dhe gjosh halë problematikët që ka, nuk mund të gjbash dhe në dignitet me të thënë të kundët, sepse nuk është bërë asgjë, pa e të në datë lushën, që do thonë, arin vinë, muë edhe më thonë, dosha dhe për dignitet, për një zilek, nuk mundet më burës qeverin, pa qka se kam bërë në disa vendim e tyre, Ore, mirë, këta socialistët janë ashtë të shtu ti, ruajnë dignitetin dhe nuk dalin të flasin për qëfar probleme shka, ose se kanë frikë, ose nuk dalin të thonë sa mirë i ka bërë Edi Rama dhe qeveria punët. Po të grupi parlamentari Partisë Demokratike, që jeni po ashtu një duzin njerëzish, pëse flasin vetëm 5 veta? Janë ignorant, janë të trash, janë kërbërata, apo edhe këta i ka blerë Edi Rama? Se të shi, nuk flasin nga Rama, po... Edhe ju 5 veta flis njo, po ju ande nga ju, qa bëhet? Tani unë nuk thash që unë i kam paluket më të bukra, apo se jam i mirë, apo të bëra pjesë më të mirë, pa tjetër që për të tjetër më etike, për desa ka 3 vjetë në pozit, është përshkat probleme dhe të sajë, përveç se gjitha të veqë a kemi akuzur edhe e kemi vënd dankën, ne u bëm si lidhe që e rosit me to 3 vjetët e fundit, që që problemat tike tona, ne kemi zënë, jemi grirë sa që të temë, në mënyrën që si jemi marë shumë një i tjetin të periudës sa me mazhërancë, me të cilën jemi mandaturë alishtë.
kemi probleme, pa tjetër që kemi probleme, pa tjetër që edhe ekipi i Partisë Demokratike realisht pis mund vesh me të njëtën ofertë që i rraf tre herë. Pa tjetër që do ndrosh ofertën, do të ndrosh, do të rifreskosh, pa tjetër nuk e se... Ka një reagim nga Zotë Elezi, e pata një me Flogertin, që Flogerti thot që ka përvojë në policinë e shtetit. Është kandidatur shumë e mirë për drejtori i përgjithshëm i policisë, po jo për ministër, se ministrat duhet të jenë me statur të fort politike që t'jesh ministër i sukses që mrendi. Nuk mund është ndryshë. Ipsen, jam pajtohëm me ty, Ipsen, pajtohëm plotësisht, por arsyen ta thash. Pra unë them që ai është një ministër i jetë shkurtër, është ministër zgjedhjesh, mendimi... Po se s'mundet të ka objektiva ministria, nuk ndryshën objektivat është jo profesionale, është ekstremisht jo profesionale. Nuk mund të ndryshosh për 6 muaj objektivat e ministrit të burë, se bo qeverisja qërapë si që kanë bo. Kjo e në tërën. Kuna që ka policia shtetit në raport me ndërkrimit dhe mëse të thashë, ajo do vazhdoj pa diskutim sepse është policia e shtetit. Por figura e ministrit brëndshëm, kur është thellësisht politike, lë vënd për debat, lë vënd për akuza. Më mirë, dakor që lë vënd për debat, por ne themi që s'janë punë normale që pëndodhin. Absolutisht. Po që ministrë teknik, pra, u vendosë dhe Mirela Karabina, ministrë teknike, e se Deshti Basha dhe Gazi dhe i Demiraj. Ajo ka qenë qeveri teknike, kjo është qeveri politike, po me teknicien, janë dy konceptet ndryshme. Po pra, është një loj alternimi që nesër doktori të mos thot që kemi taulantin me ato akuzat, taulantin krimit, bandat njëra tjetra. Do më në shbo mulli ere, dirama, që a i thot doktori ndryshon qeverin, a? Jo, nuk do që të agravoj situata politike dhe kjo lajmi mirë është më. Nuk ka vendosur aty një kriminal. Nësa përsa i mirën, me gjithë se unë kam respekt se është një deputet zone, do mënë që merët me problematike në zonës në këtë vështrim, du t'i thëmë, ose e mirë, po erdhat e bacha jote, ta vodha Shalqinin, unë do zihemi në dy o vlajem. Po ta vota herën e parë, do më falësh, herën e dy, do rifemi në dy, o saj mirë. Dhe në partinë demokratike nuk janë konflikte, më burri, dhe të qeshtjeve të thjeshtë, atë parën që jo shumë të rëndësishme, kemi mendimet ndryshme. More vjetët vota ati, si që vjetët dirama. E kupton ti që do zihemi në dy, po më vodhe votën, nëse po të vota votën. Për shumë e shumë gjemë, kjo është kryesoria, më kjo është kryesoria. Kryesoria që po vodhëm njëri tjetërin, do rifemi në dy, se s'kemi rrugë tjetër. Në kuptimin figurativ, se zdo rrifën në vërte. Tani, ojpsen, se ndoshta, unë kam nga 2007 me këto pozicionet për dhe, ti ke shumë me herë. Kam, në këshirë këmëtarë, kam që në 2005, në dhe. Tashi, dakor, që shumë shumë, është votur në herë, këshirë këmëtarë, në vjerë keqë, ose është votur, për nuk është nëmru në njerë. Shku që këte dim në gjithan dhe, burë, se votur në të përse e dhe, pra kjo nuk është bërë kur në njëherë, sepse ti e dhjet që në njëherë diktohet vota e tje më rrallë. Unë këto problematika duhet me zgjith, si së duhet zgjith shumë e shumë problematika tjera, por nga anë tjera duhet qikoj që dhe në njëherë këto zgjith të ne gjithmonë branda për partizë më vetje. Nuk i vjen, sa në mirë. Kemi një problem me lidhjen me zotin Koreshi, do të kalujem të kë zotin Muqa. Atërë, sa të në mundësohet lidhja, të kalujem pak të emrat konkret. Është ndryshuar Ministri i Mbrojtjes, nuk kemi më Niko Peleshin, pritë që të dekretohet Piro Vëmbu. Po, tashi, nëse vazhdojmë atë qëfar logikisht e shtrojë për diskutim Flogerti, që nëse Ministri i Mbrojtjes me të vërtet mund tjetë zëvëndsu, për çështje politike, do mënë që mos të ketë një argument nesër politik, zoti Berisha, por një person i cili mund të ketë pas bashkëpunime dhe me djathën. Pra në një farforme teknicien. Në rast i ministrit mbrojtjes, kjo është prapë pa kuptim. Pse është pa kuptim? Sepse të ndrosh një ministr mbrojtje, do mënë pa arsye konkrete, dhe dvesh një figur politike, që është një figur politike, se është këthyr tash, ka qenë edhe, ndoshta e katapultum, përse ka qenë edhe zoti Peleshje, po tash më është këthyr në figur politike, se ka me, është ministri më i vjetër.
pas Zotit Rama aty. Dhe çfarë do të thotë? Do të thotë ta zhvendësosh në ushtrim me një figurë jo politike, këtu nuk ka lidhje teknicieni më, nuk ka çështje teknikash. Këtu janë edhe arsyet e brendshme që i di vetëm Rama dhe përplasjet e brendshme që ndodhin në Partinë Socialiste. Se si qysh teku nuk jam në brendësi dhe nuk mund të them diçka sepse nuk e njoh marrëdhëniet e brendshme mes tyre. Por në këtë moment çka ka bërë Rama? Ai ka kthyer qeverisën në një qeveri totalisht teknik. Jo se jam kundër teknicienëve. Ka momente të caktuara që duan njerëz të zot, njerëz të sprovuar, se duan edhe të sprovuar, sepse mori edhe ministër të jashtëm në atë kohë atë të lexuar, në djalin e ri të lexuar edhe dështoi. Se kjo s'është kush lexon më shumë është ministër më i zoti. Kjo ka të bëjë me çështje organizative, ka të bëjë me vendimmarrje, me qëndrueshmëri, ka shumë komponente që nuk ti mëson shkolla njëherë, nuk je akademik ti dhe mund të kuptosh problematikën e qeverisjes. Mund të jesh akademik në një fushë, bla akademik kanë e fokusuar shumë në fushat specifike, kanë shumë vështirë që të arrinë edhe të orientohen në postet e ministrave dhe në çështjet që kanë të bëjnë me shumë komponente.